Cili ashtë i kmeti dhe sekreti ndaljes e elefantat e ebras. Do gjole shka thot Ibn Qayyim. Thot nuk ka ndodh një histori do njëher. Nuk ka ndodh një histori do njëher e për her. Cila një qërështi. Që Allah Azza dhe o gjel në beteja në luftra të ndimon idhujtarët pra lufta të jetë apo përfundimi luftës të jetë në favor të idhujtarëve të mposhtën i thtarë të librit vetëm vitin e elefantit. Pra ku luftuar në Romakët me Persianët, kush nga dhënje? Romakët. Pse Romakët? Se ishin i thtarë të librit. Persianët ishin mushrika, zjarpuca. Allahu Azza wa Jall gjithë një thot një histori i ka nimuan i thtarëve të librit kundra mushrikë. Vetëm një ras vitin elefantit. Ebraj ishte krishter. Ebraj shka ishte krishter. Abdul Mutalib shka ishte mushrik. Kush fitoj? Kush u shkatru? Ebraj u shkatru. Abdul Mutalib i umbrojtën devët dhe qabja. Kua ishte sekreti? Qili ishte i këmeti? Thot Ibn Qayyim ishte një sekret se atë vit linte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Sinin e parë neve në duke se Abdul Mutalib i kiton, Hebra kiton. Abdul Mutalib i mushrik, ha? Zbeson kur qon, ose i dhujtar, Hebra pare beson se ka libra pri qeli, krishter. Me gjitha ta, shkatruat Hebra nga dhjen Abdul Mutalib. Ka pamja jashme. Do dhe që i mushrika, fituan kundra krishterve. Ha, sekreti ishtë, lindja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se për pason e breja i kishte mirë këjtë gratë, një ndërta e kishte mbitë dhe nanën e Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, që e partë me vete Muhammedit.